Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje sërish Serbisë të vendosë sanksionet ndaj Rusisë për shkak të pushtimit të Ukrainës nga Moska, ndërsa Shtetet e Bashkuara i kanë kërkuar të mos i ofrojë asaj platformë për të promovuar luftën agresore, pasi Beogradi e priti të martë në një vizitë zëvendës ministrin e jashtëm rus Aleksandar Grushko. Grushko u prit më dy korrik nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ndërsa gjatë qëndrimit të tij në kryeqytetin serb zhvilloi takime edhe me zyrtarë të tjerë të lartë të Serbisë. Bashkimi Evropian ka qenë shumë i qartë me partnerët tanë. Marrëdhëniet me Rusi nuk mund të jenë normale, me luftën e paprovokuar dhe të pajustifikuar agresore të Rusisë kundër Ukrainës, tha një zëdhënës i BE-s për Radio Evropa e Lirë. Ai tha se Këshilli i BE-s një ndihmën humanitare dhe mbështetjet e tjera që Serbia i ka dhënë për Ukrainën. Përse pret nga ajo, si vend kandidat për antarësimin e BE, të përafrohet me politikën e jashtme të Bllokut Evropian. Vučić bisedon me zëvendësin e Lavrovit për marrëdhënie dypalëshe.